terroriste je dhe kriminele, çfarë je dhe përfaqëson, këtu nuk mund me na tregu neve zonjë. Sa i përket listës serbe, këtu është e qartë, çdo gjë do të jetë e qartë çdo gjë që derisa të ekzistojë ky subjekt të funksionojë kështu dhe të lejohet funksionimi nga institucionet tona, nuk do të ketë demokraci në ato komuna edhe te komuniteti serb, i cili vuan sot nga presioni dhe shtypja që i bën lista serbe përmes përfaqësuesve të saj, bashkë edhe me Vučićin, që është kreatori i saj apo shefi i vërtet i kësaj liste. Jo, unë e kom një përfare, ne, izvinite, čekaj Gordana će prvo da odgovori. Evo ovako, kaže šta hoćeš, ovako, da se predstavim javnosti, ja sam Gordana Laban Zuvić, član CIK-a. Ja nisam član Srpske liste i ne može niko ovde mene da izjednačava sa Srpskom listom. Došla sam ovde na predlog Srpske liste, to je tačno. Ja nisam član Srpske liste. Ja nikome nisam ukinula penziju, ni na koga nisam uticala. Nisam glasala za odluku o biračkim odborima. Vi ste napravili biračke odbore. Pričali ste kako, pusti me sad da pričam ja. Jel mogu da pričam ja kao što Ti që i ke luftu subjekte tjera politike serbe, që to? Ti trebaš prvo kulturi da se naučiš. Ti si jedan nekulturan čovek koji ne znaš da poštuješ da neko treba da priča. Samo tebe treba da prej slušamo. terroriste je dhe kriminele, çfarë je dhe përfaqëson, këtu nuk mund me na tregu neve zonjë. Ja nisam ni kriminalac ni Ty du të me të ardhë terorista. morë, Ne može kërë da përmen kulturën, kur na përmen neve kulturën këtu. Ne, ali Se ovo je përfaqësoni subjekt që ka vrarë Ovo je njerëz. nečuveno šta on meni kaže. Jel vi čujete šta on meni kaže? Kako on može meni da kaže